Një incident ka ndodhur në orët e mëngjesit të kësaj të enjteje në spitalin infektiv. Teksa ekipi urgjences po nxirrte me barel nga ambulanca një paciente të moshuar të dyshuar me COVID-19. Një nga këmbët e pajisjes është mbyllur duke shkaktuar rënien e pacientes dhe rrëzimin e një prej pjesëtarëve të personelit. Gjendjen e pacientes ndoqi me vëmendje edhe infeksionisti Tritan Kalo. Fatmirësisht e moshuara e shtruar tani në spitalin infektiv nuk ka pësuar dëmtime.